e lishme të qytetarëve. Pa mik, pa deputet, pa rishfet, pa parti, ky projekt ligj vjen si instrument barazie për qytetarët pavarësisht gjinisë, racës, fesë, etnisë, gjuhës, bindjeve politike, gjendjes ekonomike apo arsimore, përkatësisë sociale apo prindërore, apo çdo lloj statusi vetjak apo shoqëror. Ky projekt ligj do të mundsojë për të gjithë shërbime më të mira publike dhe transparencë më të lartë. Ky projekt akt pasqyron vizionin dhe synimin e Këshillit Ministrave të Republikës së Shqipërisë për krijimin e një mekanizmi gjithëpërfshirës të vendimarrjes me publikun, si një garanci për realizimin e të drejtave dhe interesave të tyre të lishme brenda aparatit pushtetit ekzekutiv. Projektligji përbën një nismë të re për konceptimin dhe riorganizimin institucional të Agjencisë për Dialog dhe Bashkëqeverisje dhe ka për qëllim përfshirjen e qytetarëve, jo vetëm në procedurat administrative që kanë të bëjnë drejt për drejt me të drejtat dhe interesat e tyre vetjake, por edhe në proceset e tjera politikbërse dhe vendimarrëse. Objektivi final i tij është të rrisë cilësinë e ofrimit të shërbimeve publike dhe përgjegjshmërinë e nëpunësve publik ndaj qytetarëve dhe të gjitha subjekteve të së drejtës. Kjo duke siguruar pjesëmarrjen e tyre në vendimarrje dhe ndërveprimin me organet publike, të gjitha këto përmes platformës Me ty për Shqipërinë që duam. Kjo nismë nuk erdhi papritur, por si rrjedhoi e nevojës për t'u përgjigjur në kohë dhe me cilësi të gjithë qytetarëve. Për këtë qëllim, prej 4 vitesh, me VKM numër 638, datë 6/11/2017 për krijimin, organizimin dhe funksionimin e Agjencisë për Dialog dhe Bashkëqeverisje, është ngritur pranë Kryeministrisë, në varësi të Kryeministrit, Agjencia për Dialog dhe Bashkëqeverisje. Agjencia ka si mision ofrimin direkt të shërbimeve publike për të garantuar bashkëqeverisje e gjithëpërfshirje në politikbërje dhe vendimarrje të qytetarëve, organizatave jo fitimprurse, sipërmarrjes private me administratën shtetërore dhe institucionet qeverisëse nëpërmjet ndërveprimit me platformën elektronike. Përmes kësaj platforme qytetarët kanë patur mundësinë e paraqitjes në çdo kohë të ankesave të tyre kundrejt institucioneve të administratës, qendrore dhe vendore, për mos veprim apo pengim pa të drejtë të këtyre kërkesave. Çdo kërkesë e drejtuar nga qytetarët shqiptar në portal është trajtuar me korrektesë dhe në pjesën më të madhe të rasteve ka gjetur zgjidhje. Deri më sot, në nivel qendror, 43.475 raste kanë gjetur zgjidhje nga 78.400 raste për të cilat ka përfunduar shqyrtimi. Ndërkohë në total, kërkesat e ankesat e drejtuara në platformë të lidhura me nivelin qendror, vendor dhe biznesi kanë qenë në total në 4 vite 138.957 kërkesa dhe ankesa me një përqindje të zgjidhjes e 55%. Për të përmendur po ashtu te seksioni i platformës që parashikon zërin interpelancë, ka rezultuar efektiv për aq kohë sa qytetarët kanë kryer 42 interpelanca me ministra të ndryshëm për problemet që kanë ngritur në këtë platformë. Por pavarësisht nga këto të dhëna që flasin vetë dhe roli i rëndësishëm që ka treguar agjencia, gjatë periudhës 4 vjeçare të veprimtarisë së saj, agjencia po ashtu ka hasur në vështirësi dhe të cilat kanë ndikuar në mundësinë për të përmbushur detyrat duke vonuar her pas here përgjigjen apo realizimin e kërkesave. Për këtë arsye, projektakti në fjalë në formën e ligjit tashmë është hartuar duke pasur si prioritet pikërisht adresimin dhe zgjidhjen e këtyre ngërçeve. Kjo pasi janë konstatuar me ankësi në legjislacionin aktual në përcaktimin e kompetencave të detajuara të Agjencisë për Dialog dhe Bashkëqeverisje. Për këtë arsye është menduar implementimi një politike që mund të garantojë transparencën dhe eficiencën e platformës, si dhe do të sigurojë funksionimin e një institucioni si ndërmjetës ndërmjet palëve të interesuara dhe organit administrativ përgjegjës për shqyrtimin e këtyre kërkesave. Mangësitë në legjislacionin aktual përfshin ato drejtim përcaktimit të rregullave të paraqitjes ankesave, afateve të shqyrtimit tyre, strukturave përgjegjëse për ndjekjen e procedurave përkatëse dhe përfundimit kontrollit të veprimtarisë administrative përmes platformës. Ndaj dhe arsyeja e ndërhyrjes lidhet me nevojën për rregullimin me ligj
të kushteve për bashkëqeverisje me qytetarët përmes gjithëpërfshirjes tyre në politikbërje, përcaktimit të rregullave të paraqitjes së ankesave, afateve të shqyrtimit tyre, strukturave përgjegjëse për ndjekjen e procedurave përkatëse dhe përfundimit të kontrollit të veprimtarisë administrative përmes kësaj platforme. Për këtë arsye, projektligji do të sjellë një rregullim të imtësishëm dhe shumë më të gjerë se VKM-ja rregulluese të marrëdhënieve të agjencisë me subjektet e interesuara dhe me organet e tjera publike, si dhe të mjeteve dhe mekanizmave procedurial në dispozicion të agjencisë. Risia e parë që sjell projektakti konkret është fakti që ai e ngre në një nivel më të lartë kuadrin normativ të organizimit dhe funksionimit të kësaj agjencie, duke rregulluar atë në nivel ligjor. Risi tjetër e prezantuar në këtë nismë është vendosja e agjencisë në rolin e ndërmjetësit publik, ndërmjet organit administrativ dhe subjektit të interesuar, si një rrugë potenciale për realizimin e të drejtave të këtij fundit, pa përjashtuar mjetet e tjera ligjore, administrative